Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit që po qëndroni me ne. Faleminderit që po qëndroni me ora 5. Natyrisht ju thoj të vazhdoni të qëndroni në ekranin ton dhe të ndani me ne emisionin që kemi menduar të trajtojmë në studio. Faleminderit shumë edhe audiencës këtu. Mirë, do të flasim sot për një temë interesante. Në fakt nga ku kemi marrë shkas, pikërisht me siguri ju duhet të jeni informuar edhe nga edicionet informative apo nga media e shkruar, aty ku është folur për ndryshimin e një projekt ligji në disa pikat e tij, ku dhe do të fokusohemi sot pikërisht te prostitucioni. Në fakt në një draft të përgatitur për Kodin Penal është kërkuar ndëshkimi me burg deri në 5 vjet, tashmë jo vetëm për prostitutat, por edhe për klientat. Do të flasim pikërisht për këtë ligj sot dhe jo vetëm, do të mundohemi të kuptojmë në shumë se sa gati është shoqëria jonë për ta liberalizuar apo për ta ndërshkuar në këtë formë një nga profesionet më të vjetra në botë. Kështu që pa unë përkohë, po nisë me një herë të prezentoj me mish ta në studio, po nisë me tëftuarin e para, ajo është jurist, ftojmë në studio, Genti Mete. Përshëndetje dhe mirë se erdhët, faleminderit që jeni në studio. Duke qenë se ju jeni në një profesion të tillë dhe natyrisht jeni në kontakt të vazhdueshëm me të gjitha hipotezat apo hamendësitë e mundshme kur bëhet fjalë për ndryshime nenësh, ligjesh, projekt ligjesh që hidhen më pas për diskutime, për miratim apo jo. Si keni reaguar në momentin e parë që keni dëgjuar që është kërkuar diçka e tillë? Në fakt, duke qenë avokat, i pres ftohtë këto lloj zhvillimesh në Mendova se përfshihet më shumë. Jo, i pres ftohtë për arsye sepse jam në gjendje që të gjykoj nëse ka patur shtysa të vërteta që influencojnë ligjvënësin në marrjen e masave të tilla. Politikat penale gjithmonë kanë për bazë fenomene kriminologjene të cilat ndikojnë drejt për drejti në jetën e përditshme të publikut. Në rastin konkret, të them drejtën, nuk e prita me ndonjë gëzim të madh, as me hare, as me pozitivizëm. Duhet të them që nuk është rasti që ligjvënësi të marrë në konsiderat ndryshime në kodin penal të kësaj fushe, më së paku për arsye sepse them jam i bindur se nuk ka studime të mirëfillta të kësaj dukurie tek njerëzit që të jetë kaq e domosdoshme ndërhyrja pikërisht në këto dispozita, flas nenet 113 dhe 114 kodit penal që lidhen me ushtrimin dhe shfrytëzimin e prostitucionit. Mirë, ne me numra nenësh nuk kërso orientohemi shumë. Pak më vonë, kur e të kemi ftuar dhe miqë tjetë, doja të më thoni dëri më tani të pak të në qëfar është parashikuar dhe më pas qëfar pretendohet të ndryshohet. Por, e themi këto pasit kemi dhe miqë të tjerë, kështu bëjmë i gati edhe për diskutuar më gjërë. Ftojmë në studio Komisioneren për Mbrojtjen nga Diskriminimi, Irma Baraku. Zonja Irma. Mirë se erdhe. Në fakt, duart rokitjet nuk lejojnë që zërim të dëgjohet në pravaskena, po jo. Faleminderit që jeni në studio. Një opinion tuaj në të parë dhe ju në momentin që jeni njohur dhe që kur është hedhur kjo ide, pra, për të patur një dënim të tillë, si cila ka qenë përshtypja, cila ka qenë reagimi juaj i parë? Atëherë, unë desha të sqaroj diçka, që kam idenë që ideja e hedhur edhe nga mënyra se si është propaganduar në media, i është referuar një teme si që është legalizimi i prostitucionit, por në fakt nuk besoj që ishte ky thelbi i debatit që po zhvillohet në Komisionin e Ligjeve. Pra, qëllimi ka qenë për legalizimin e prostitucionit, se kuptova? Unë mund të flas vetëm në aspektin e institucionit. Kur ju keni hedhur idenë për të rishikuar, ka qenë kjo? Si institucion, ne kemi parashikuar, kemi rekomanduar disa ndryshime në këtë kod, të cilat do të synonin në mos diskriminimin e subjekteve, trajtimin në mënyrë të barabartë të subjekteve, dhe aty nuk ka asnjë sugjerim nëse duhet legalizohet apo jo prostitucioni, ka sugjerime dhe rekomandime vetëm që kodi penal duhet mbajë parasysh me mos diskriminimin që sjell ligji për mbrojtje nga diskriminimi. Paraprakisht mund të them që kemi një kod të miratuar shumë vite më përpara dhe kemi një ligj të ri që është miratuar vetëm 2 vite më përpara, dhe një ndër sfidat kryesore që del për të gjitha institucionet është që legjislacioni ekzistues duhet shihet edhe në frymën që sjell ky ligj. Ju me diskriminim çfarë rën kuptoni? Kur bëhet fjalë për këtë target. Atëherë diskriminimi është një trajtim ndryshe i dy apo më shumë subjekteve, i cili mund të shfaqet ose si diskriminimi drejt për drejt, pra në këtë formë që parashikova më përpara, por mund paraqitet edhe si një diskriminim i tërthort, ku zakonisht një praktik ligjore, po themi, në duke asnjëanse, e vendos subjekte në pozita më të disfavorshme raport me subjektet e tjera. Mirë,
Vazhdojmë më tej me një tjetër të ftuar, ai është sociolog, her pas herë është i pranishëm në studion ton me detektiv, ftojmë në studio zotin Agim Muça. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për fare. Si sociolog, si studiues të shoqërisë, ky target që janë pikërisht prostitutat, por lejimi, mos lejimi, liberalizimi, dënimi me gjob apo me burgim, ka pasoja për shoqërinë? Pyetja juaj është shumë e vështirë. Dhe duket sikur e ka përgjigjen brenda, por në fakt nuk është kështu. Ishte thjesht pyetje pa përgjigje. Është një pyetje që unë nuk i përgjigjem dot me një po dhe me një jo. Por që në fillim po them mentalitetin tim që nuk ka pse të dënohet as prostituta, as ajo që afro shërbimin dhe as ai që merr shërbimin. Dikush tjetër duhet të dënohet, jo këta. Kush? Tutori. Ai duhet të dënohet. Dhe më thellë akoma, janë faktorët social që detyrojnë atë të ushtrojë prostitucionin. Dhe le të kujtoj Migjenin, i cili thot, shtojzovallet kanë braktisur legjendat dhe po shtrihen për lek prapashkureve. Dhe ne nuk do dënojmë këto shtojzovalle që kanë braktisur legjendat dhe shiten për lek prapashkureve, por kush i detyron këto që të bëjnë këtë punë? Sepse Jean Valjean e vodi një bukë se donte të hante dhe ne dënojmë 25 vjet, por njeri u posë hëngri, si do jetoj? Kur t'i ele pa bukë, pa punë, pa shtëpi, a i do t'a vjetë një bukë që t'haj? Prandaj them që problemi është shumë i ndërlikuar, nuk është kaq i thjeshtë. Kaq i thjeshtë sa për një përgjigje të parë. Mirë, atëherë, i ftuari i fundit për sot është drejtori i CRCA, ftojmë në studio Altin Hazizaj. Përshëndetje. Më sa herë, faleminderit që jeni. Faleminderit Altin që jeni pranishëm në studion ton. Ideja jote e parë në lidhje me këtë temë cila është? Po, s'po dëgjoj gjithë debatin para prak, domethënë, po që ideja, jo ideja, domethënë, po bindja ime është që nuk ka nevojë të japim çështjes për prostitucionin një fytyrë femërore vetëm. Do të thënë prostitucioni është një profesion, do thosha, që mund ta ushtrojnë të gjithë. Pra nuk ka nevojë të jetë vetëm themi prostituta. E para dhe e dyta do desha që sigurisht jemi pak të kujdesshëm në lidhje me termin, që mos bëhet një term fyë, sepse nëse një personi i thua le të themi prostitut, ka një sens derogativ, një sens fyë, kështu që do thënë mund të përdorim një term gjerësisht që njihet tashmë, që është punonjës ose punonjëse seksi. Dhe është më, unë mendoj që respekton edhe statusin e personit, duke marrë në konsiderat edhe atë që profesori tha pak më përpara që vërtet është diçka, do të thonë, duhet të shikojmë shkaqet pse i shpjegojnë njerëzit që të ushtrojnë prostitucion. E qartë. Mirë, ne kemi një insert të përgatitur në këtë moment, të cilin do ta ndjekim e do të kthehemi për ta komentuar materialin dhe për të vazhduar më tej me idetë tuaja të radhës. E shohim. Ne duam të kemi një shoqëri puritane dhe të ndëshkojmë atë që ofron trupin e saj, por ama asnjëherë nuk kemi menduar të ndëshkojmë atë që paguan për ta marrë këtë shërbim, sepse në domate ka domate në treg sepse ne i ham dhe i paguajmë për t'i marrë. Kështu që dikush ofrohet për të prostituar sepse ka një kategori të madhe shtetasisht të cilët paguajnë për ta patur. Diskutimet e ngritura mbi profesionin më të vjetër në botë, prostitucionin, duket se po bëhet gjithëpërfshirës. Në një draft të përgatitur për Kodin Penal, u kërkua ndëshkimi me burgim deri në 5 vjet, tashmë edhe për klientin. Përmbajtja e nenit 113 për shfrytëzimin e prostitucionit u propozua të ndryshohej si më poshtë. Shtytja, ndërmjetësimi, dhënja ose marrja shpërblim për ushtrimin e prostitucionit dënohet me gjop ose me burgim deri në 5 vjet. Ndërkohë që aktualisht në Kodin Penal, ky ndëshkim është vetëm për shtytësit, ndërmjetësit dhe ata që marrin shpërblimin, jo për dhënësit që në këtë rast është edhe klienti. Opozita kërkon që me burg deri në 5 vjet të mos dënohet vetëm prostituta, por edhe klienti, ndërsa shoqëria civile shkon edhe më tej, duke propozuar vetëm dënimin e klientit. Ndërkohë, përballë dy ideve të ndryshme, pritet tashmë vendimi: dënohet vetëm klienti apo edhe ajo që ofron shërbimin? Ky ishte inserti. Komente? Zonja Irma? Në një koment për të bërë, kishim reagime në studi gjatë kohës që ndoqë materiali në fakt.
Këto janë pastaj të reflektimet që kanë ardhur nga diskutimet në Komisionin e Ligjeve. Në fakt, unë doja të ndaje opinionin që mund ketë çdo person, çdo individ, Irma apo secili prej nesh këtu, me opinionin që ka një institucion, një përfaqësues institucioni. Dhe në këtë aspekt, do të thënë, lejoni që të flas në emër të institucionit dhe për atë çka është konstatuar dhe rekomanduar nga institucioni. Komisioneri është krijuar si institucion garant për barazinë. Dhe kjo është arsyeja për të cilën ne jemi shprehur vetëm për faktin që ky nen, pra neni 113, përmban një diskriminim të tërthort për subjektet të cilat ushtrojnë prostitucionin. Qose shohim më tej edhe pas nenit 113, ne do të gjejmë që aty ka vend dhe rregullim për secilin prej subjekteve, edhe për atë që bën ndërmjetësin, edhe për atë që si thuaç tutorin, po themi, edhe për personin punojësin e seksit, dhe i vetmi person i cili, si thua, është jashtë çdo vëmendje, është klienti. Synimi nuk ka qenë të dënohet klienti apo të dënohet vetëm punojësi i seksit. Synimi ka qenë që nëse kemi një vepër që është ushtrimi i prostitucionit, pra si një vepër që sjell me vete, po themi, rrezikshmëri shoqërore përderisa parashikohet në Kodin Penal, nuk mund të jetë i rrezikshëm vetëm veprimtaria dhe aktiviteti i punojësit të seksit. Pra nëse do ta shohim si një veprimtari që mbart me vete një rrezikshmëri shoqërore, qoftë edhe për moralin dhe dinjitetin, duhet ta shohim si një veprimtari që kryhet nga dy vetë dhe për rrjedhohet, më thënë, dhe efekti që ka në shoqëri është i njëjtë. Ky është këndvështrimi i një institucioni të barazisë në raport me këtë nen. Pastaj, pjesa tjetër e debatit, kam idenë që vjen edhe nga eksperiencat që ka shoqëria civile, por ajo që duhet theksoj shumë është fakti që këtë rekomandim ne kemi iniciuar jo vetëm thjesht nëpërmjet shoqërisë civile, e cila kërkonte një opinion nga komisioneri, por edhe nga sjellja në vëmendje një rekomandimi që vjen nga konventa për eliminimin e gjitha formave të diskriminimit ndaj grave. Është kjo konvent, e cila pasi, si thua, parashtron të gjithë veprimtarinë pozitive dhe rezultatet pozitive të Shqipërisë në raport me trafikimin e qenieve njerëzore, ku një vend të rëndësishëm është trafikimi i femrave dhe kryesisht për ushtrim prostitucioni, normalisht në këtë aspekt ajo sjell apo risjell në vëmendje, në vërejtjet e saj përmbyllëse të vitit 2010, pikërisht faktin që Kodi Penal vazhdon të parashikojë dënimin qoftë të femrave të trafikuara, qoftë të punojësve të sektit, pavarësisht se aty përdoret termi prostituta. Ideja është që ndoshta këtu shoqëria civile mund sjell fakte më të gjalla, si më thonë, ose më tepër fakte, por ideja është që presupozohet që viktimat e trafikimit shpeshherë janë në një moshë shumë të re, në gjendje ekonomike dhe sociale jo shumë të mirë, dhe duke qenë edhe të friksuara nga trafikanti, nuk pranojnë që janë trafikuar, por pranojnë që kanë ushtruar prostitucion. Dhe në një aspekt të tillë, do të thonë, kjo viktim, si thua, viktimizohet për herë të dytë. Ky është shqetësimi që sjell konventa. Ndërkohë që komisioneri dha parë dhe përtej kësaj në aspektin se sa i vendos në pozitat barabarta subjektet. Po çfarë do të ndryshonte kjo vendosja në pozitat barabarta? Në fakt pastaj për nëse duhet të dënohen apo nuk duhet të dënohen, më lejoni që unë të mos shpreh një mendim personal, sepse gjithmonë lidhet me mendimin e institucionit dhe nuk besoj që komisioneri është institucioni i cili duhet të iniciojë në një debat të tillë, apo që ka një rol, si thua, drejtues dhe orientues në një debat të tillë, sepse unë besoj që çdo ndryshim në ligje duhet të vijë si produkt i një debati të madh të sociologëve, të juristëve, të gjithë shoqërisë, të shoqërisë civile, në mënyrë që ajo çka vjen si produkt, pra në formën e një dispozite ligjore, në fakt të ketë mundësi të implementohet, sepse përse erdhi kjo është shumë e vështirë të implementohen ligjet edhe rregullat që vendosin. Jo për të argumentuar me Irmën, sepse Irma në fakt përpos për një zyrtar, sigurisht që shpreh një opinion të përgjithshëm, por unë dua të kapem pak tek çështja e, në thonjza po them këtë, rrezikshmëri shoqërore, por do të nis nga çështja e kodit penal, domethënë. Kodi penal është përgatitur ose më saktësisht miratuar në vitin 1995, që e thënë ndryshe është 5 vjet mbas përfundimit ose le të themi në thonjza mund ta them këtë përfundimin zyrtar të diktaturës në Shqipëri. Që do thotë, grupi i juristëve dhe gjithë atyre le të themi specialistëve
që janë marrë me kodin penal, janë njerëz që kanë ardhur nga një shkollë e komunizmit dhe që kanë përgatitur këtë kod. Do thotë që unë mendoj që çështja e prostitucionit, duhet të jetë më shumë një çështje e diskutimit shoqëror sesa një çështje e diskutimit ligjor. Dhe them këtë sepse kodi penal edhe sot e kësaj dite po ta lexojmë atë përmbajtje që ka me gjithë ndryshimet që janë bërë, vazhdon të ketë nocione të forta të kohës së komunizmit. Si për shembull? Si për shembull ato që mund të quajmë vepra penale në fushën e moralit. Kështu konsiderohet. Do të thonë, nga vepër penale konsiderohet sot? Shumë nga figurat. Po, ajo vetëm një sekond, lutem. Do të thonë, unë nuk mund ta pranoj që në një shoqëri demokratike shteti, shoqëria ka një moral të unifikuar. Nuk ekziston në një shoqëri demokratike moral unifikuar ku të gjithë njerëzit bien dakord dhe pranojnë të kenë një moral të vetëm. Ne jemi një shoqëri diverse, do thotë që jemi burra, gra, fëmijë të rritur, pensionistë, e të tjerë, e të tjerë. Do thotë që një shoqëri që është kaq diverse e ka të pamundur të ndërtojë një moral standard për të gjithë shoqërinë. Do thotë që edhe në fushën e moralit, pra ose të vera penale në fushën e moralit, unë jam shumë dakord që shoqëria po duhet të ketë një standard për sa i përket asaj që mund të quhet abuzim seksual i fëmijëve, pedofilia, krime ndaj fëmijëve, sepse pa diskutim janë pjesë e shoqërisë që ka nevojë për mbrojtje specifike. Dhe kjo është detyra jonë për kashi fëmijëve. Por nuk mund të bie dakord që shteti apo shoqëria duhet i detyrojnë një vajzë ose një djali se çfarë duhet bën ata me trupin e tyre. Do thënë mua sot shoqëria nuk më detyron moral për sa i përket përdorimit të drogës. Atëherë pse duhet të më detyroj mua se çfarë duhet bëj unë me aspektet seksuale të jetës sime? A do thotë që thënë, loj, pa diskutim nocioni prostitucionit, unë mendoj që për të thash përpos diskutimit shoqëror dhe këtu mund të diskutojmë të gjithë kemi opinionin tonë personale, por unë kam në atë sensin e të drejtave të njerëzit. Pra, sa duhet ta shtri fushën e rregullimit shteti dhe ligji në drejtim të rregullimit të një marrëdhënieje që është thjesht personale. Unë nuk mund ta pranoj që shteti të rregulloj jetën dhe sjelljen time personale. Pra është një diskutim principal i të drejtave të njerëzit. Kështu e Gent, po flisnim pak për pra konsiderohet vepër penale. Pa ndryshimet e hedhura, idet për të bërë ndryshime, pra. Që do thot, unë bje dakord fat me diskutimin që sa po bëri Altini këtu para. Në fakt, a i foli si jurist, dhe me drejt. Është drejt e cili do që të disponoj mbi ato fakultetet e ti fizike që disponoj pra atë, trupit ti. Do thot që ato që ne i kemi konsideruar deri më sot si vepra turpshme, këte e mbrapa në kuadrë të ruajtjes së privatësisë me ligjë, nuk mundet që të vijen më në diskutim në plan ligjor, sidomos penal, aq më tepër. Unë do të thoja që veprimet që ne sot i quajmë si veprime të turpshme, në antikitet nuk konsiderohen si të tilla. Morali, ajo që ne e njohim të gjithë si moral diskriminues, ka filluar me lindjen e besimeve fetare, të cilat më pas u shndruan në politika shtetërore. Qoftë në antikitet e duke ardhur më pas në mesjetën e hershme, mesjetën e vonë dhe këtu flas për si për moralin krishter, ashtu edhe për moralin islamik. Këto u vendosën në qendrat politike ashtu edhe dhe filluan me njëherë përsekutimin, diskriminimin e fenomeneve që këto i quanin si të turshme. Dhe këtu lindën të gjitha ato abuzime. Do të thoja edhe për Shqipërinë. Për para luftës së dytë botërore, marimit të luftës së dytë botërore, dua të them që do thoja shërbimi i seksit, pra të mos i them prostitucion, shërbimi i seksit ishte një veprimtari e toleruar. Nuk po them e mbrojtur me ligj, nuk po them e ndaluar me ligj, por e toleruar në vende të caktuara, në vende të izoluara, në të cilat njerëzit vendosin bashkërisht se çfarë do të bënin. Pra nuk ishte e thënë që të dihej në mënyrë eksakte se çfarë bëhej në këto, le të themi, shtëpi tolerance ose siç quhet ndryshe shtëpi publike. Me ndryshimet politike, me ndryshimet që pësoi sistemi i qeverisjes në vendin tonë, filloi edhe menjëherë u inkriminua një fenomen i tillë. Pra u inkriminua veprimtaria e shërbimit seksit, që efektin më të parë që pati nuk kishte të bënte me ndalimin e këtij fenomeni. Kishte vetëm dëbimin nga Shqipëria të atyre femrave apo meshkujve që ishin me shtetësi të huaj dhe ofronin këtë lloj shërbimi. Të tjerët që ishin shqiptarë dhe që nuk mundi largoheshin nga Shqipëria, e ushtruan në kushte shumë herë më të këqija se sa ato që kishin më përpara. Pra jashtë kontrollit mjekësor, jashtë edhe shumë detyrime të tjera. Aktualisht ne kemi patur një fenomen dhe un kam përshtypjen që ngatrohet diçka këtu. Fenomeni i trafikimit. Pra, vajza, këtë ne e dim, vajza mos shumëti,
më shumë ti vajza, kalonin kufirin nga Shqipëria, pra kalonin kufirin e detit, në Itali dhe më pas në Evropë ku, duke mos gjetur terren për shtatshëm për të integruar në atë shoqëri, me një punë të një lloji tjetër, me një herë angazhoheshin me ose pa dashin e tyre në shërbimin e seksit. Këtu tani kemi disa gjëra të ndara edhe në kodin penal. Pra nuk kemi më thjesht një problem, sidomos në momentet kur vajza dhunohej, pra kundra dëshirës së saj, nxirë në rrugë dhe ushtron të këtë lloj shërbimi. Kemi pra momentet kur ajo e bënde me dëshirën e saj këtë pjesë. Pra atë do të flasim edhe sot, pra pikërisht, në ditët e sotme, në kohën që ne flasim, pavarësisht historikut që ne kemi kaluar, sot aktualisht kur vajzat preferojnë ta ushtrojnë këtë lloj profesioni, klientët natyrisht presupozohet që janë të lirë të zgjedhin të paguajnë kundrejt këtij shërbimi, profesor? Dhe në privatësi të plotë, do të thojë. Kur flasim për prostitucionin, unë mendoj në radhë parë duhet të ruhemi nga dy gjëra. E para nga hipokrizia dhe e dyta nga padia. Kur them për hipokrizi, kam parasysh që disa tema për gjithë popullin janë shumë të ndjeshme. Janë kaq të ndjeshme sa që po i preke e njerëzit nuk kanë më mendje, nuk arsyetojnë më, por kapen thjesht pas fjalës. Po të marrim temën e patriotizmit, të familjes, të fesë, të prostitucionit, njerëzit me njërë nuk dinë çfarë flasin. Po ku është hipokrizia? Hipokrizia është që unë mund të ngjirem duke folur për atë dheun, siç bënte Hitleri dhe Enveroxha, dhe e shkatruan këtë Shqipëri në farë feje sa njerëzit ikën nga sytë këmbët. Kjo është hipokrizi, me fjalë fletë për patriotizmin. Ku është hipokrizia për prostitucionin? Në qoftë se bëjmë pyetjen e thjeshtë, a duhet luftuar prostitucioni, njerëzit i dhe përpjet, po, duhet luftuar. Unë them kujdes, pyetja shtrëhet gabim. Dhe nga padia, si ka qënë dhe si është deri sot? Problemi i prostitucionit ka në vetë vete probleme jashtëzakonisht të ndërlikuara. Një nga këto Altini e preku me të drejtë. Cili ishte raporti i shtetit me individin? Deri ku shkon kontrolli i shtetit në jetën personale të individit? Është shumë e rrezikshme. E dyta, në krahun e kundërt. Individi ka të drejta. Deri në çfarë niveli, deri në çfarë kufiri i ka i këto të drejta? Është personimi jetës private, jetës individuale kjo? Janë të dyja bashkë. Shkoj më tej. Vetëm 2% e kafshëve janë monogame, 98% janë poligame. Futem në diskutime biologjike dhe bioetike. Njeriu është qenie monogame, mos bëhemi hipokrit dhe themi që të gjithë ne kemi shkuar vetëm me një partner. Hajti pyesim njerëzit haftazi. Njeriu është monogam apo është poligam? Futemi në argumentime filozofike. Historikisht është argumentuar dhe është pranuar poligamia, sidomos për meshkujt. Prandaj, kur flasim për prostitucionin, nuk është një temë kaq e thjeshtë. Dhe unë me frazat të përmbledhura jam që prostitut njërë do të thotë pro nga latinishtja, një njeri që ka dalë pro është dakord dhe ka nxjerrë diçka në shitje. Dhe prej vitit 1970 nuk përdoret më termi prostitut, por përdoret termi punojse seksi. Sepse ashtu është që fjala prostitut ka një përmbajtje tepër negative. Tani, le të marrim dhe nuk janë vetëm femra. Prostitucioni ka 5 mite. Miti i parë që prostitucioni është biznes. Miti i dytë që janë femra, s'është e vërtet ka dhe meshkuj, ka zhigolo. E treta, policët janë armiqtë të prostitutave, s'është e vërtet. Në shumicën dërmuese policët kanë luajtur dhe luajnë rolin e punonjësit social. Tjetër, prostitutat janë femra që kanë përjetuar në fëmijëri abuzimi seksual ose dhunë fizike, nuk është gjithmonë e vërtet. Prandaj duhet të rohemi nga këto mite. Në mënyrë të koncentruar, nëse një vajzë apo një djalë afron shërbime seksuale dhe partneri matan, vajzë ose djalë, i pranon këto shërbime, për mua asnjëri nuk dënohet. S'ke absolutisht të drejtë ta dënosh. Secili ka jetën e tij private dhe më lejoni të bëj një krahasim. Një njeri pi cigare. A i shkatron trupin e ti. Qfar bën shteti? Azja. Vetëm i thotë, mos ma pi cigare në lokal. Pije cigare në ambjentet ku duesh ti. Pra njeri u zgjedh vetë në jetën e ti. Sepse është shumë e rrezikshme deri ku ka të drejtë shteti të futet në jetën time, në jetën e individit. Se për ndryshe, shkojmë drejt një shteti diktatur që kontrolon edhe jetën personale. Unë e di që ju do bëni pyetjen po morali. Po, atë e përgjigja është, si pas një shprehje të kadares, po ariu.
kam një mbes, thot generali, që sajrë që i tregoj një prall, ajo thot pari ju, sepse në çdo prall, thot, duhet ketë një ari. Dhe naturisht njerëzit thonë, po morali. Përgjigja ime është cili moral? Cili moral? Për cili moral ne po flasim? A e dini ju që prostitutat ose punojse seksit nuk janë ato që punojnë shpi publike, vetëm, por ka me miliona që punojnë me telefona dhe e kanë prostitucionin punë part-time. Po, po, kjo është e vërtet. Ato mbarojnë punën e zakonshme, kanë lidhjet e tyre, afrojnë telefonin, lënë takimin dhe afrojnë shërbimin dhe një tjetër. Në këtë lloj forma që ka filluar të ofrohet shërbimi, këtë lloj shërbimi që ju po thoni shumë diskret e shumë i fshehtë, edhe nëse ligji do të ekzistonte, nuk do funksiononte apo jo? Absolutisht jo, dhe më falni për abuzim, nuk është ashtu. Do hapte rrugën për abuzim. Do hapte rrugën për abuzim. Do inkriminonte sa më shumë, gjithmonë më shumë njerëz, pra nuk do të lehtësonte barrën, po të themi, të kësaj kategorie shoqërore. Do bënte më shumë keq se sa mirë. Historikisht në të gjitha shtetet, në të gjitha kohrat, ligjet prohibicioniste, ligjet që kanë ndaluar një gjë kanë dështuar në mënyrë spektakolare. Në Amerikë dhe në shumë vende u mor ligji kundër alkoolit. Janë vrarë me mira njerëz, janë harxhuar miliarda dollarë. Dështoj, alkoli u ra i lirë. Duhani gjithashtu. Duhani në Shqipëri është i dështuar. Merë heqjen e abortit, se kur flitet për prostitucionin, flitet shumë dhe për të drejtën e abortit. Nuk lejohesh aborti. Çfarë ndodhte? Gratë abortoni dhe vajzat abortoni. Po si abortoni? Në mënyrën më skandaloze. Pa ndihmë mjekësore në kushte tepër banale e të tjera. Tani është lejuar. Po duke lejuar lirinë e abortit, ti ke lejuar prostitucionin, po pyesun? Njeriu vendos vetë në planifikimin familjar. Prandaj them që kur flasi për prostitucionin, duhet kemi shumë kujdes. Pra, ju thoni profesor që nuk ekziston asnjë lloj rreziku ndaj hapjes, ku diu ndaj shturjes apo ndaj gjerimit, këtë lloj. Jo, një minutë, ka rrezik social në kampionin. A e dini ju që ka shtete që e quajnë profesione të lira? A e dini ju që Papa Sixtus i 4, në vitin 1474, ka kërkuar të drejtë e licensimit të shtëpive publike? A e dini ju që peshkopi Winchesterit ishte padroni një shtëpije publike? A e dini ju që mbi 20% e shtëpive publike janë priftërinj? Jo, nuk i dinim. Po, i kam lexuar në të dhëna, prandaj themi mos të bëhemi hipokrit. Të pranojmë realitetin ashtu siç është. Po këto shtete që e kanë të lejuara me ligj, ata janë të degeneruar? Po statuja në Amsterdam, respekt për punojësit e seksit në gjithë botën, çfarë do të thotë? Prandaj kujdes, po në Nevada, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ligji e lejon hapjen e shtëpive publike dhe ka rregulla kaq të strikte sa ju nuk mund ta imagjinoni. Deri dhe aty që nuk lejohet puthja për shkak. Ju na folët vetëm për punojset e seksit, do doja që të flisim pak për klientët tani, por pas reklamave. Janë njësoj, më falë, për mu, unë vetëm një gjithë dënoj. Dënoj tutorët, dënoj ata që rëmbej fëmi dhe vajza dhe i detyrojnë të prostituojnë, ata duhet jenë objekt i ligjit, por në qovë se një vajz, apo një djalë, zhigolo, apo djem me qira, apo koçek, si u thoshin në Turqi, sepse në gjitha banjo turke kishte djem të rinj koçek që ju shërbenin me para meshkujve, ta dini. Këto janë të tëra së bashku dhe këto vendosin lirinë e individit. Ata që i detyrojnë të prostituojnë, ata duhet të ndëshkohen. Ndëshkohen. Mirë, ne do të shkojmë në një aspekt të publicitare tani, do të kemi sërish të para zgjuar diskutimin pas reklamave. Kemi sërish bashkë, kemi në studio, jemi rikthyer për ta vazhduar më tej diskutimin. Edhe pse ka vazhduar gjatë reklamave në fakt. Profesor Altin, po flisni për këtë temë natyrisht, por nuk po dëgjoja. Jo, po flisim se sa liberal është paneli, domethënë po morëm një kështu, më thonë se një kritik me fjalë, po që unë do desha në fakt përpos kritik nga Irma. Jo, nuk ishte më shumë si një shaka me kemë. Po thoshë më shumë sa panel liberal jemi, që nuk po kemi atë debatin që dikush tjetë kundër. Kështë në rastin konkret dhe duhet t'jesht ti kundër. Se ndoshta dalim të kajo pika e pare, profesori, që nuk duhet jemi hipokrit. Se nëse do jemi drejt për drejt, për shumë Irma pak më parë ta unë flasë në emër të institucionit, se nuk duhet t'jap opinionin tim personal. Qiko, ne jemi të sinqerë dhe unë zonjën e kuptoj, sepse kam punuar në institucion, njeri u që punon në institucion ka një përgjegjësi. Duhet ta mirëkuptojmë njeriu.
ai ka një përgjegjësi sepse vjen si përfaqësues I institucioni dhe unë mirë kuptoj për mrekulli që kjo është e kufizuar të thotë thjesht mendimin e saj si e mendon ajo. Në idenë që si e mendoj unë mund ta them, unë nuk kam një pozicion kaq të Po se mos ke kuptuar që është institucioni. Jo, edhe personalisht nuk kam një mendim kaq fiks sa që ka profesori. Domethënë që je pro apo kundër, nuk e them dot, jam pro apo kundër. Sepse, domethënë, të gjithë ne vim, po, të gjithë ne vim nga një, po themi background, një formim që kemi të vështirë të pranojmë disa tema tabu. Unë shpesh herë, domethënë, në këtë pozicion që kam, duhet ta pranoj që ndodhem gjithmonë në mes të debateve ish tabu. Po, ish tabu, sepse vetë nuk janë më. Përderisa diskutojmë, nuk janë akoma. Përderisa diskutojmë, kemi filluar të mos e quajmë tabu, kemi filluar të thuajmë barierat. Ideja është që ky ligj për mbrojtje nga diskriminimi ka parashikuar shkaqe të tilla që në fakt I referohet disa komuniteteve për të cilat as nuk është folur, ndoshta edhe as nuk është menduar, ose edhe nëse është folur dhe menduar, është folur dhe menduar gjithmonë në kuptimin pejorativ të idesë. Prandaj, domethënë, u ndeshëm gjithmonë dhe kam besimin që për disa kohë të mira, sa herë që të kemi rekomandime, pa diskutim që të ndeshi ose do të ndezi debate të tilla. Por pjesa tjetër, personalisht them që domethënë duhet të ketë debat. Nëse do të diskutojmë për këtë, duhet të ketë debat. Edhe sepse eksperjenca e vendeve, të cilave normalisht ne I referohemi, duhet ta pranojmë. Ne kërkojmë liberalizim vizash sepse duam të shkojmë jashtë. Ne kërkojmë të shohim vetëm të afërt me kodin jetën që është atje, por nuk mund vëmë një jetë që të mos na hyjë asnjë dukuri dhe asnjë element I asaj jetës ku pretendojmë të shkojmë vetë. Kështu që duhet I marrim këtë shembull, them, dhe nëse I referohemi shembujve, situata nuk është kaq bardhezi. Pra, ne e dënojmë, ne nuk e lejojmë, ne nuk e legalizojmë. Po, ka shtete të ndryshme, nëse shohim hartën e Evropës, një pjesë e mirë e këtyre shteteve nuk e kanë, si thua, po themi, e kanë hequr dënimin, por në fakt nuk lejojnë, kanë të paligjshëm zhvillimin e aktivitetit si një profesion. Pra janë shumë pak vendet në Europë të cilat e pranojnë si një profesion të lirë, siç mund të jetë Holanda apo edhe Greqia, duket, dhe Gjermania, mbar. Dhe Gjermania. Por ka shtete të tjera, prandaj po them që eksperienca është ndryshme. Ka shtete të tjera të Europës, siç është Suedia, duket Islanda dhe Norvegjia, të cilat janë në kaun e kundërt dhe prandaj unë nuk kam një pozicion fiks sepse ata dënojnë klientin. Kërkesën. Domethënë, ideja është ne e shohim në raport me moralin edhe me sjelljen, por edhe nëse shkojmë pa dashme shku te ai debati që u dha në fillim, domethënë, po edhe nëse shkojmë nuk mund të pretendosh që të kesh një, domethënë, ta lësh totalisht të lirë kërkesën, të pretendosh që të ulësh ofertën. Domethënë, duhet të shohësh raportin, duhet të vendosësh një raport. Pse u hodh pikërisht tani ideja për ta rishikuar? Pra ishte momenti për ta bërë apo çfarë? Kishte asnjë moment oportun sepse që ta arrim tek kjo pjesa e diskriminimit të klientit, sidomos tek kjo figurë penale, do të thotë, duhet që paraprakisht mos kemi shtysa nga rekomandime që vijnë nga jashtë. Unë e mirëkuptoj edhe unë sikurse tha edhe profesori. Nuk mjafton vetëm thjesht një rekomandim që vjen nga jashtë. Realiteti shqiptar nuk ngjason as pak me atë të Islandës, Suedis apo në një vend tjetër nordik. Pra, nuk jemi në të njëjtat kushte, nuk jemi në të njëjtat rrethana. Duhet bëhet një studim njerëz, sa është Sa masiv është ky lloj fenomeni, pra sa janë të prirur meshkujt shqiptar apo femra shqiptare për të konsumuar një shërbim të tillë. Dhe në bazë të kësaj pastaj të shikojmë nëse paraqet apo jo rrezikshmëri sociale. Mendoj se është nxituar rrezikshmëria sociale nga ana tjetër do një gjykim personal tek secili. Nëse un konstatoj se në një vend caktuar apo nga dikush ushtrohet kjo lloj veprimtarie, më dëmton mua interesat e mia, por në rast se nuk më dëmton mua tjetrin që I kam këtu afër. Një bashkësi të caktuar a përbën me rrezikshmëri? Pra, kjo duhet parë tek secili në mënyrë individuale. Gjithë secili ta shohë kështu, të paktën eksperjenca e mëparshme ishte me ligjin e martesës së gej që do të thotë fiko, që ne gjykojmë tek tjetri si t'ia bëjmë hallit atij tjetri, jo hallit ton. Dhe këtu është gjithë problemi. Tu duhet bëj një korrigjim. Pikërisht kur fola për ligjin, sepse edhe ju vetë thatë që ky ishte debati që bën për martesat gej. Një kohë që ligji nuk është ligji për martesat gej, ligji është ky. Ligji për mbrojtjen nga diskriminimi, që nuk përfshin as pak martesat gej dhe debati është shumë I madh. Aq sa do të bëra konsiderimin se një hap pozitiv nga fjalia e Gentit kur thotë se a më cënon mua apo jo. Në fakt edhe targeti I homoseksualëve nuk cënon as kërkon, momentin që mua cënon s'kam se para gjykoj. E bëra krahasimin. Lejoni të jam një përgjigje. Lejoni të jam një përgjigje. Si shoqëri nuk e kemi ne të pranojmë. A më dëmton mua, a më dëmton shoqërinë?
dhe jepen këto argumenta. E para, sa ndikon në përhapjen e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Madje shtysa e parë për luftën kundër prostitucionit ka filluar në Napoli rreth viteve 1500, kur u pa një shpërthim i asaj sëmundje që sot njihet me emrin SIDA apo AIDS. Atëre, sa ndikojnë këto lloj marrëdhënies në përhapjen e kësaj sëmundje, nëse këto zhvillohen në kushte normale, nuk ndikojnë fare. E dyta, sa ndikojnë në jetë gjatësinë? Sa ndikojnë në qëndrueshmërinë e martesës? Po, po, ka studime. Sa ndikojnë në shëndetin e njerëzit, në shëndetin mendor dhe të gjitha? Sa ndikojnë në cilësinë e martesës? Sa ndikojnë në krimet? Dhe a e dini ju që Shtetet e Bashkuara, që janë vendi më konservator në këtë problem, e kanë shkallën e kriminalitetit 6 herë më të madhe se vendet e tjera? Po, me statistika që i botojnë ata vetë. Bile në vitin 2009, Departamenti i Shtetit që kishte bërë një studim për prostitucionin dënonte trafikimin, sepse thoshte mbi 800.000 femra dhe fëmijë të vegjël trafikojnë çdo vit dhe nga industria e prostitucionit fitojnë mbi 100 miliard dollar. Tani, prostitucioni a është një devijancë në shoqëri? Dhe dyrhemi na përgjigjet, devijanca është një gjendje normale e shoqërisë. Dhe prostitucioni ka ekzistuar, jo në këtë kuptim pejorativ që kemi ne sot, që nga heterat në Greqi, që nga konkubinat, që nga metresat dhe që në kodet e Hamurabit i njifej e drejta e trashëgimisë grave prostituta. Dhe po të vim deri në momenti kur krishterimi u shpall fe zyrtare, ishte perandori Konstantin që i mbylli shtëpitë publike. Dhe a e dini ju që edhe në Francë ka pasur shtëpi publike për gratë e pasura të cilat shkonin për hobi atje me fytyrë të mbuluar? A e dini ju që motra e një perandori kishte qejf të bënte prostitutën dhe brithte në për taverna? Pse? Është e drejtë e saj bën çdo doj me trupin e saj. Mirë, po kur flasim për Shqipërinë dhe për atere, kushtet dhe mënyrën se si ushtrohet prostitucioni në vendin ton, aktualisht që ne flasim. Kthehemi për Shqipërinë. Po. Hipokrizia, luftë kundër prostitucionit dhe un jam hipokrit te po, luftë kundër prostitucionit. Pastaj kur na bien çik emocionet, ajtë flasim të qetë. Çfarë qoj unë me prostitucion? Unë dënoj pikrisht trafikimin. Unë dënoj tutorët. Ta dënoj. Kurse në momentin, kur një djalë dhe një vajzë vendosin vetë se çfarë bëjnë në marrëdhënie midis tyre, shteti s'ka fare të drejtë të ndryjë. Për mua, nuk ka të drejtë të ndryjë. Po filloj shteti të ndryjë, hajde gjeje. Hajde gjeje. Mos të vemi në atë pozitë që sharake, që dhe gruaja mund të qojë burrin në gjyq, sepse thotë mbrëm më kërkoj marrëdhënie seksuale me dhunë dhe më ka përdhunuar. Hajde gjetër, të lutet. Po, po, ka rase të tila, zonjë. Ështu është për të qeshur është, po ka dhe rase të tila. Genti, kishte për ndërhyrë kur bëhet fjalë për kushtet? Për kushtet në cilat ushtrohet. Po, ndo të thoja çfarë realiteti kanë krijuar në 113 dhe 114 kodit penal. Kanë krijuar një realitet tillë. Më së shumti femra, pra jo meshkuj, më së shumti femra. Të nisura, do të thoja, nga kryesisht shkaqe ekonomike, por do të thoja edhe shkaqe egoizmi. Neve, po jo se nuk ekziston. Mirë, dakord, pra, do të thonë, po e marr si ka studime për shembull që janë specifike për atë që prostitucioni meshkujve. Okej, okej. Po e marr ato që janë. Dakord, po e them atë punojësit e seksit. Për të ushtruar këtë lloj pune, diet me qira. Kërkojnë ose gjuajnë ato vende në të cilat mundet ushtrohet kjo punë. Pra, nuk mundet që të shkojë në mes pazarit dhe ta shfaq, si thua, cilësinë apo punën që ai bën. Nuk mund të dalë në mes të rrugës, nuk mund të shkojë të hyjë në një shkollë etj. Nuk mund të shkojë ose ambiente afërsht. Punë do ta bëjnë në mënyrën më diskrete të mundshme. Që do të thotë, do të shkojë në ambiente të izoluara, në ambiente ku kufizohet identifikimi, qoftë i punonjësit seksit, qoftë edhe i klientit. Dhe këto japin premizën absolute të zhvillimit të çdo lloj aktiviteti kriminal tjetër, që është konsumi drogës, që është fenomeni përdhunimit, probleme që lidhen me trafikimin, sepse në momentin kur kufizohet identifikimi, qoftë i mashkullit, qoftë i femrës, apo i dy meshkujve, apo i dy femrave, të cilët bien dakord për të konsumuar një shërbim të këtij lloji, pra në momentin kur kufizohet ky identifikim, lind, si thua, padashje, tundimi i ndonjërit, pra jo gjithmonë, për të kryer një vepër penale të një lloji tjetër, pra që ligji penal e ka cilësuar si një vepër tjetër penale. Atëherë, për të shkuar në këto vende të izoluara, punojësi i seksit nuk mundet që t'jeti pavarur në atë që bën, sepse ne e dim, aktivitetet e paligjshme, ose më saktë, veprimtaritë e paligjshme këtu në Shqipëri, po si në çdo vend tjetër,
ndajnë territore, si të themi gangsterët apo këta tutorët, me që tha profesori, ndajnë territore dhe ushtrimit të veprimtarisë paligjshme. Që do të thotë, punësi i seksit nuk mundet që të shkojë në një klub nate dhe ta ushtrojë atë thjesht në mënyrë të pavarur se kush erdha në këtë moment dhe rastësisht apo qëllimisht gjeta klient për të nga të cilët do të arkëtohet një shumë caktuar parash apo në një favor tjetër. Jo, do të shkojë, do të marrë leje tek tutori i zonës, tek ai që mban aktivitetin e paligjshëm në atë klub. Pra do të shkojë dhe do të bie në ujdi të tjera pasaj që ka lënë ke trafikimi. Gjen, po sa sepse hyrë marrëdhënë me njerëz të rrezikshëm. Sa gjenden këto kushte dhe sa zbatohen, si nga punojësit e seksit, si nga klientët sot në vendin tonë. Pra, të gjitha, do të ishte mirë që, thatë ju, që të bëj në performë, të toleroj, okay, të toleroj, pra, jo të simuloj. Është si puna duhanit. Nuk i rekomandoj askujt që të shkojë dhe të konsumoj duhan, drogë, apo çdo lloj gjeje tjetër që i dëmton shëndetin. Nuk rekomandoj asnjë femër që të merret me prostitucion. Nuk e rekomandoj. Por, kurse si nuk kam të drejtë të ndaloj dikë që të ushtroj diçka. Diçka që ka lidhje më së shumti me trupin e saj, apo të ti. Pra nuk mundem që ta ndaloj. Mund të kërkoj vetëm kaq, mos ma zhvillo këtë pjesë përpara syve. Të mi, sepse unë nuk e perceptoj dot. Kultura ime, edukata ime familjare, rritja ime, ambienti ku unë jetoj dhe punoj, nuk ma lejon ose më krijon një gjendje jo të mirë kur unë e shikoj, nëse e shikoj. Nuk do të dëshiroja që këtë ta shikoni fëmijët e mi. Pra, nuk ja rekomandoj, nuk ja uroj, nuk ja dëshiroj askujt. Por nuk mundem kurse si ta ndaloj. Mund të kërkoj vetëm që të kufizohet, limitohet, të gjej ambientin privat dhe të ketë struktura shteti që ta kontrollojnë. Kaq. Po njerëzit i bëjnë dashuri në rrugë. Të rinj puthen për mbrekullin mes rrugës. Kemi një vepër penale tjetër. Dashuria turfme në publik është tjetër figurë. Dashuri, je sigurt? Po, varet deri ku e çojmë pastaj vazhdimin e bisedës. Deri ku shkojmë. Altin çfarë do të thajë? Unë besoj që çështja e moralit është diçka që mund të diskutohet. Edhe unë besoj të paktën në vendet nordike, fakti që ndëshkojnë ose dënojnë personat që blejnë shërbime seksuale, pa diskutim kanë menduar, më thonë kanë lexuar dhe relacionet të ligjeve të Suedisë kur kanë miratuar këto ndryshime, kanë menduar që zgjidhja e një fenomeni që nuk mund të quhet një fenomen pozitiv, pra që kosa kemi një shitje të individit, mos harrojmë këtë gjë se në diskutimin principal në lidhje me moralin për mua do të bëhet që edhe sikur të jetë e ndershme ose pa ndershme dhe pikpyetja aty, pra themi a është moralshme që unë të shes trupin tim për të nxjerr fitime ose për të jetuar, për të garantuar një jetesë minimale, le të themi. Kështu që më fal, po ndërpres, a është moralshme që ti të shesësh votën? Është njëti diskutim, po njëra edhe ajo është edhe ajo ndëshkohet tani. Kështu që diskutimi i moralit unë mendoj që ja vlen të bëhet, por ja vlen të bëhet për të mbrojtur njerëzit, jo për të ndëshkuar njerëzit. Më thënë, sensi kodit penal në Shqipëri, sot për sot, jo vetëm për këtë vepër penale, por për shumë vepër penale, është që ne të ndëshkojmë njerëzit, sepse shteti ose shoqëria mendojnë që njerëzit duhet ndëshkuar. Në aspektin konkret, unë, të gjithë, mund të ketë qelluar shumë nga ne kemi qenë në Hollandë, prostitucioni ndodhë për para, mund të qenë në qytetit. Dhe unë kam pas, kjo është e përshaka, po unë kam pas një, sepse janë disa gjëra që ne vim ato fobit tona në një shoqëri të caktuar. Më thënë, çdo njëri që ka qenë në Amsterdam, ka kaluar tek lagja e dritave të kuqe që i thonë ata, që është mundë që në qytetit, dhe ka qëlluar që... Jo, s'kemi kaluar. Nuk arbem, ja, kjo është morali jo, për shumë. Dhe ka qëlluar, për shumë që, më thërë, për 10 minuta, unë e kam batu kokën gjatë gjithë kohës ullur dhe shikoja këshu me cep, dhe një moment, miku që ishte mua, më tha, ti ke turpë, tha që t'po e s'qon kokën, apo si e ke halin. Më thënë, kjo është morali njërës, tha. Mi po moralin e përcaktoj unë si individ. Nuk mund t'a përcaktoj shteti moralin tim. Unë jam aji që zjetë... Jo, unë jam shumë dakord. Nuk po them të ikonon, po të orienton drejt moralit. Një pjesë e shoqërisë, mund të jetë dhe majoriteti e shoqërisë, mund të caktojnë disa norma që ata nuk e pranojnë. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet të luftojmë pjesën tjetër për detyruar normat tona. Nuk mund të pranoj një shoqëri që ne, më dhe normat e moralit tim të jem normat e moralit të gjithë shoqërisë. Unë mund të bëj këtë. Ne bëjem dakord që pa diskutim që, më thënë, këto vlera diverse të njerëzve, që për një pjesë mund t'je negative, një pjesë mund t'je pozitive, ne të gjem atë që është e mesme apërpjeshtë që do t'ishte respekti pra qëko sa ato nuk janë duke dëmtuar asë kënd tjetër. Anë të thotë që në qose një veprimi imi do dëmtonte
persona të tjerë, dhe këtu nuk flasim për dëmtimin e moral, por flasim për dëmtimin e, domethënë, shkeljes të drejtave ose dëmtim fizik, moral etj etj, dëmtim fizik, dëmtim mental që mund të quhet ose emocional, atëherë jam dakord që këtu mund të ketë diskutime. Unë do sjell disa statistika ose disa të do thosha edhe një diskutim tjetër për sa i përket çështjes së prostitucionit. Në 2004 zyra jon bënte një studim në fakt nivel të gjithë Europës, pra e bënim diku 26 organizata lidhe me trafikimin e fëmijëve. Dhe përpos shumë rekomandimeve, rekomandimi kryesor dhe ishin të gjitha organizatat e drejtave të fëmijëve, ishte që në të gjitha vendet ku prostitucioni nuk është i legalizuar, të legalizohet. Dhe vim në vitin 2004 në Shqipëri dhe ne kemi pas diskutim shumë të madh në zyrë që okay, si do ja shpjegojmë këtë tani publikut shqiptar? Sepse është një konkluzion që në nivel evropian kishte për të dalë. Dhe pra që kusani kishim në dakord, dhe pranojmë dhe këtë konkluzion dhe këtë rekomandim. Dhe kemi pasi diskutime me partneret tanë holandez, të cilët në fakt vërtetonin që në vendet ku prostitucioni është i lejuar, faktikisht ne kemi shumë pak krime seksuale, jo se nuk u ka, po kemi shumë pak krime seksuale ndaj fëmijëve, do thotë pedofilia është në një nivel shumë të ulët, kemi shumë pak krime seksuale ndaj femrave. Dhe kemi në përgjithësi një nivel kriminaliteti më të ulur të shoqërisë në përgjithësi. Dhe këtu pasaj do të hyjmë ato që mund të quhen, më thënë, diskutimet biologjike, që thotë që në fund fundit, më thënë, ndonë se mund të mos bjen dakord me një profesion, përsëri dhe ai profesion, në rastin konkret prostitucioni, i shërben disa qëllimeve qoftë pozitive të shoqërisë. E dyta që është diçka për diskutuar dhe këtu përsëri hyn morali. Në fund fundi prostitucioni nuk të lejon, flasim prostitucion i kontrolluar. Ëm, do të thonë këtë do të. Po ne nuk e kemi një të tillë. Kjo është diçka që duhet ta zgjidh ligjvënësi. Ëm, ne prandaj mendoni më mirë prandaj paguajmë 140 deputet që është detyra e tyre, pasi thonë ne mund të japim kontributin ton, por është detyra e tyre të gjejnë një zgjidhje se si ta rregullojnë momentin që ti liberalizon një çështje ose një fenomen caktuar dhe si e rregullon atë. Pa diskutim që unë nuk mund ta pranoj që përpara një shkolle, ku ka djemë dhe vajze që në fund fundit arsimohen, përpara sa shkolle ke një shtëpi publike. Unë këtë nuk mund ta pranoj, sepse mendoj që ata fëmijë kanë rrezikun që të ekspozohen, le të themi përpara një sjellje seksuale që jo detyrimisht duhet të ndodhë përpara syve të fëmijëve. Por përsëri dhe këtu mund të ketë shumë diskutime. Për sa i përket, okay, çfarë mund të quhet ekspozimi i fëmijëve në aspekt seksual, ndërkohë që ty ta bën televizionin çdo ditë atë. Ëh, do thotë që a ekspozon fëmijën më shumë në një shtëpi publike, që të gjithë e dinë se çfarë ndodh, por në fund fund është e mbyllur, apo ta bën televizionin që të nesër që tregon jo film erotik, por dhe film pornografik për atë, fëmijët mund të luajnë ose ta bën interneti. Sot çështja më e madhe për shkak lidhje me jo vetëm me prostitucionin, por në përgjithësi me atë që ne themi pornografi e fëmijëve, sepse edhe kjo ka duhet biseduar. Është që faktikisht shumica e krimeve ndaj fëmijëve sot po të ndodhin nëpërmjet internetit, sepse interneti është i pakontrolluar. Ja, nuk është risku në këtë mes, nga kjo që ne mendojmë se na vjen. Aty më të ndeshja në vazhdim të ndoshta në vazhdim të bisedës së Altinit, po në të njëjtën linjë, të thoja që këto eksperienca janë të ndryshme. Unë atë që thash, do të thënë, ajo çka është e përbashkët për gjithë ta vende, është fakti që si thua, dekriminalizohet një veprimtari, një sjellje e caktuar. Por pastaj se si rregullohet, është çështje tjetër. Shumica këtyre vendeve që po themi e kanë të ligjshëm prostitucionin, e kanë pranuar, në fakt në shumicën e tyre nuk kanë pranuar ekzistencën si profesion, pa ndërti, vendosin e hapin e shtëpia publike e tjera. Domethënë ne po flasim për një liberalizëm të madh të shteteve të tjera, por në fakt nuk është krejt kështu. Nuk është vërtet, ashtu. Pra, këto vende kanë eksperiencat e tyre. Ajo që un kam parë si interesante në aspektin e veprimtarisë së institucionit, ka qenë fakti që në secilin prej këtyre vendeve, ajo linja e përbashkët, nëse e kanë legalizuar apo jo, ka qenë fakti që ato subjekte, të cilat ndodhen ose konsiderohen si grupe më të rrezikuara, të mos jenë ata mbi të cilët bjen, si thuaç, ndëshkimi. Kjo është arsyeja. Pra në cilin secilin prej këtyre vendeve është e njëjta gjë. Sa për të bërë një shtesë, vetëm lutem. Tek çështja e ndëshkimit, un kam pikpyetjet e mia, po çështja e ndëshkimit të personit që blesh shërbimin, jo atij që ofron shërbimin. Një raport i fundit nga Suedia për shembull, tregon edhe ata e mbanin si një arritje që faktikisht fenomeni prostitucionit në Suedi pas hyrjes në fuqi të ligjit që ndëshkon atë që ofron, që kërkon shërbimin, faktikisht më ata thoshin që ka rënë midis 20 deri në 30% ka rënë fenomeni prostitucionit në Suedi. Do thotë që
ligjvënëse, këtë në Shqipërinë nuk e bën dot. Ha, sepse kërkohet një studim serios për të shikuar kush është kërkesa, kush është oferta, dhe ti në bazë të kësaj ti përcakton vërtet që, shiko, në këtë çështje, në këtë rregullim të moralit të shoqërisë, ku duhet unë të godas që të mbroj. Siç mund të jem dakord edhe për një diskutim tjetër që edhe sikur ti jetë totalisht e lejuar nga të dy krahët, pra ti nuk do shkon asnjë krah as tjetrin, pa diskutim kërkohet që të ketë rregullime në lidhje me çështjet e shëndetit. Dhe unë mendoj që diskutimi kryesor ky do të ishte, Gent, lutem. Po, Genti. Unë në fakt duke vazhduar pak a shumë diskutimin e Irmës që po thot ka vendet, sidomos Bashkimit Evropian, që e njohin dhe si profesion dhe e kanë të legalizuar, ka vende të tjera që e tolerojnë dhe nuk e njohin si profesion. Unë do të sjella këtu një shembull shumë konkret të dy punonjësve të seksit me origjinë polake, të cilat kishin në shtetësinë gjermane dhe kishin ushtruar profesionin në Hollandë. Kishin vendosur që mbas të rreqjes nga ky profesion të vazhdonin të jetonin në Gjermani. Ajo që dim ne nga e drejta komunitare, çdo qytetar i Bashkimit Evropian gëzon të njëjtat të drejta në çdo vend të Bashkimit Evropian. Në Gjermani këtyre nuk u njihej drejta për pension. Atëherë ka qenë çështja që e kanë çuar përpara gjykatës evropiane të drejtësisë dhe aty kanë fituar çështjen. Pra, kjo pjesë është rregulluar. Jemi larg shumë për ta diskutuar, për ta arritur në këtë diskutim. Pagojnë taksa. Kontributet. Kan paguar kontributet. Pagojnë taksa, mos të qeshim. Kan sindikata. Sindikatat e punojseve të seksit në Milano kontribuan në mënyrë vullnetare për rikonstruktimin e Laskalës. Dhe shtëpitë publike që njihen me ligj në këto vende, pagojnë taksa dhe kanë plotësisht drejtë të kërkojnë drejtë e pensionit. Kan kontribuar. Si gjithë punojësit. Do shkojmë në reklama, do kthehemi në pjesën e fundit në pak minuta për mendime dhe konkluzione të mbyllëse të bisedës vetëm pas pak. Edhe pak minuta për ta mbytur emisionin, kështu që unë do doja që në fjalit tuaja të vazhdimit të shkojmë edhe drejt konkluzioneve mbyllëse, që mos mbetemi me shumë gjëra pa thënë të paktën nga kjo studio. Profesor. Pa dashur këtu përdor një shprehje që ne të gjithë e kemi në mend, por u tregua më sinqert dhe e tha. Secili nga ne këtu po tregohet me të vërtetë shumë i sinqert dhe thot atë që mendon. Mirë po në ambienti konservator që ekziston tek ne, shpeshherë keq kuptohet. Dhe fjala liberal nuk ka atë kuptim që e perceptojnë njerëzit. Ka tjetër kuptim. Ideja kryesore e gjithë diskutimit që ne bëjmë këtu për prostitucionin, ka të bëjmë mbi të drejtat dhe liritë e individit. Dhe në një shoqëri të qytetrua, në një ambient qytetar, individi shumë më i lirë nga kontrolli se sa është në ambientet rurale. Në ambientet rurale të gjithë dinë çdo gjë për ty dhe ti je i vëzhguar edhe çfarë për darkë dhe çfarë ëndre ke parë. Në qytete je i panjohur. Dhe jo rastësisht shtëpitë publike janë hapur për qytete dhe jo në zonat rurale, sepse në vendet qytetare individi ka një liri më të madhe dhe peshën ndaj të tjerëve e ndjen shumë pak. Në qoftë se do të vazhdojmë dhe të flasim me sinqeritet, siç ndodh në të vërtetë, për mua problemi është, unë vazhdoj të them që është, nuk është kaq i lehtë për tu identifikuar. Përjashtohet rastin që janë lejuar shtëpitë publike dhe dihet se ku zhvillohen këto shërbime, por në të gjithë vendet pranohen që janë me miliona gra dhe vajza dhe meshkujt që e ushtrojnë këtë profesion nëpërmjet telefonit. Dhe s'ka zot nëne që ti kontrolloj, se është normale, nuk e se ku do t'i kontrollosh. Pra, në qovë se shteti merë përsipër që të futet deri në këtë zonë, të jeni të sigur që shteti do dështoj. Nuk ka mundësi ta bëj një gjëtil. Ka dështuar shteti? Dhe ka dështuar. Unë jo rastisht përmenda që në të gjitha ligjet prohibicioniste, të gjitha shtetet kanë dështuar. Atëre, duhet pranuar situatë. Duhet pranuar situata si ç'është. Dhe, i kthejmë pak dhe anës biologike. Dihet që nga... Vetëm shkurt këto. Shumë shkurt. Dihet që nga mesjeta e këtej, martesat midis mbretërve ishin alianca politike. Dhe për të kënaqur nevojat e tyre, mbreti dhe mbretëresha kishin një rreth. Rreth erotur. Sultani i qonë harem. Pasuri kombëtare. Por ata nuk e qonin harem, ishin grupi shoqëruesve. Por dihej plotësisht.
dhe haremin, mos e mendoni në mënyrë pejorative, sultani i martonte gratë e haremin me pashallarët, bëheshin zonja të nderuara ato, kishte ligje edhe për to. Dhe për ta mbyllur mendimin tuaj, fjalia e fundit është? Për ta mbyllur mendimin tim, unë kam vetëm këtë gjë, që duhet të tregojemi më realist në fenomenin që ekziston. Shoqëria dhe shteti duhet të tregohen të pamëshirshëm në trafikimin e qenieve njerëzore, në tutorët që ushtrojnë dhe i detyrojnë meshkujt e rinj, sidomos fëmijët dhe femrat të prostituojnë. Kurse po të shkojmë më tutje, përsa i përket marrëdhënieve personale, aty të kemi kujdes, shteti nuk ka të drejtë ta shtrij kontrollin ndaj individit, sepse pastaj bëhet shumë i frikshëm. Altin, të jashtëm në mbarë. Pa diskutim, do desha ta shfrytëzoja këtë, do më thënë, këtë auditor këtu, për dhe këtë program për t'i bërë thirrje vërtet kuvendit, që ta dekriminalizoj prostitucionin në Shqipëri, dhe pa diskutim që bashkë me atë të mendojnë se çfarë ligji ka nevojë Shqipëria për të rregulluar një marrëdhënie që është një marrëdhënie shoqërore dhe jo shtetërore. Genti. Unë do të thoja, do të lutesha ta kisha pak më të gjatë fjallën, se kam folur pak më pak se sot tjetë. Ka nevoj, në fakt, Shqipëria për politika penale, për reformim të kodit penal të tërësi. Në fakt, unë, si kurse dhe Altini dhe profesorit, do të isha për abrogimin e këtyre dy neneve, 113 dhe 114 kodit penal. Pra, të mos kriminalizoj fare kjo loj veprimtarie, e cila në fundit, është përfituese për personin që mendon se dëmtohet ose jo. Unë do të thoja që ka nevojë për reforma penale në Shqipëri, po t'ju jap shumë shembuj, do të lutesha tek ato fenomene që zbrazin xhepat e shqiptarëve. Unë do të thoja bastet, do të thoja lotarit, do të thoja kazinot, të cilat i kemi sot dhe po zbrazin xhepat e shqiptarëve, po i zbrazin dhe krijojnë të ardhurat kaq të mëdha tek ata që i organizojnë, saqë nuk justifikojnë as investimin, as nivelin e punësimit. Pra, këto janë ato që duhet të shikojnë 140 deputetët do të thoja që kemi në parlament. Edhe kjo veprimtari që po diskutojmë ne zbraz xhepat, gjithsesi. Kjo është. Për sa i përket prostitucionit do të thoja, ka një përfitim në fund. Domthonë duhet të shtuket si term pejorativ, ndoshta edhe nga fjalori i secilit. Muam kujtohet një shprehje ka lidhje në fakt me temën që diskutojmë. E kam lexuar tek libri Sabri Godos Ali Pashte Pelena, në momentin që Ali Pashaj ullët në fronë në Janin, vëren që këmbanat e kishës nuk gjumonin. Dhe pyet një nga ato pristrinë, dhe thotë, pse nuk bje këmbanat? Po se para arës i ytë mandaloj, i poshtër ti biesh dhe të paguash taks për këtë. Këtë do të thonë edhe unë. Irma, fjallia fundi dhe nga jo. Fjallia fundi është një dukuri për të cilën, thashet e në fillim, duhet këtë një diskutim dhe një debat, do është jo aqë shumë të thjesht institucioneve, por të sociologëve, të shoqërisë civile, të juristëve, pa diskutim, por në fund të fundit, se cili eshe mesurin e ati pozicioni që ka, jo vetëm të institucionit, por edhe si individ, dhe besoj që në këta aspekt, se cili bënë detyrin e vetë. Nëse komisioneri tërhiqë vëmendën për një aspekt të këti fenomenit të prostitucionit, pra që është çështja e trajtimit të barabartë, ligjvendësi është ai që vendos nëse ky rekomandim apo më thon ky sugjerim duhet të shkojë tek dekriminalizimi apo cila duhet të jetë masa e duhet marrë. Parashikon që duhet parashikon. Unë falenderoj për kohën, ju falenderoj për bisedën dhe për pranimin në studio. Dashamirë, ishte kjo emisioni për sot. Faleminderit edhe juve dhe mirupafshim.